keni ardhur në Portokalli të ndashur miq, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma i dashur publik. Jemi shumë të lumtur që çdo javë takohemi me një publik kaq të mrekullueshëm, një publik që na do dhe na ndjek për 10 vjetësh. A sa bukur. Ne imagjino, kur të ndjekin për 10 vjet në radhë, kjo punë të bëhet zakon. Dhe ne jemi të lumtur që i ke bërë shqiptarëve zakonin më të mirë. Të qeshin, të qeshin, të qeshin. Në fakt zakonet sa e vështirë është që ti krijosh, po aq e vështirë është që edhe ti heqësh, ha? Ashtu, është vërtet. Thonë, madje thonë që zakoni del 40 ditë mbas shpirtit. Ah, 40 ditë ku ma gjen, po 40 vjet thua. Si 40 vjet. Dhe sidomos zakonet e këqija. Po ja, të temun të një shëmbull. Në 1964 ndoli leku i ri për herë të parë. Po, është vërtet. Jemi 49 vjetë më vonë, unë atë kohë nuk isha lindur akoma dhe akoma vazhdoj të flasë me lek të vjetra. Me vjetra, po. Për shëmbull, buka 1.000 lek, veza 150, bilete e portokallis 5.000 lek. To janë të vjetra, pak. Zakon kë? Jo, kë është zakoni, dhe më thëmë, kjo është e keqa me vogële, Neda. Po, që është ai zakoni tjetër i vjedhjes e manipulimit votave, a i është keqë. Sepse dikur në kone ditaturës, diej, një dorë i vise votat, dora e partisë, ajo i mërë të gjitha. Kurse tani në demokraci, vjedhin gjithë. Ma dje ata që bërtasin dhe akuzojnë më shumë, kur vjen puna për veten e vetë, opa, si në korqë, tak, tak, tak. Moj, nuk i shkon pushteti, po nuk vodhën i cik vota, nuk e dium se, nuk i shkon pushteti. Fort zakoni, ju është bërë zakon, normale. Zakon, ma dje që në kone zogut, që në kone zogut, bajraktarët e mirë ditës kishin një zakon, nuk paguanin taksa. I qonte zogu mbreti zog përfajsuas, edhe i lutem shumë, pagoni taksën se janë taksat të urta, janë simbolike. Edhe bajraktarët, jo, ne dim që janë taksat simbolike, po i paguam një herë, dy herë, na bëhet zakon pasaj dhe, kështu që nuk i paguajnë fare. Po ne ju premtojmë diçka, që zakonin e së qeshurës ne nuk do t'a heqim kur, bile do t'a thellojmë sepse kjo është Portokallia.